Ta vë një edhe kamrat vërdal në Përshqipëri, që janë që bërë. Mirtita, si e? Elvis. Që ka lutë, mirë, që keni kënë? Mirë. Se po si bezdise, me s'kishit punë. Jo, jo, po që ke e ke me të shpejta? Po, jo, po që, ja, më ka artë mëjtë hunit, du me bajtë e nënësimër ti, ke emisioni ju, se dil një aty më televizor, që poni ato, ke përgjysh? Po, ne dalim që i bëjmë ato, po si e nuk kena emision këshu me denoncime. Po, serios, pra, e mërni me politikë, me gjanat, me këta. Po. Po, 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 u si s'kam gjetë, se këtu s'ka shtetë, se po t'kisht e shtetë, shkosha ke shteti unë, si s'e shtetë ju. Qa ali keni, zotë? Po, po, malin e rrugës tuar, ti ke lëgje, rrugës të të lëgjës. Si qënë ka ty, more. Qënë, me kalu me kanoe. Po, ta mam për zotë. Se kena kalamaj, kena pleqë, si do kalu, hajtë ne gjena të rinjë, për atat vjetrit e të veqrit, si të bëjna po. Ja, po, nuk e kanë shtruar bashkia, ku jeni aty, në komune, gjera? Jo, në këtu e afër kashare tjena. Në kashare? Në kashare, po. Në këtova se do ishën veri, andi. Po, ka veri u jamë, po në kashare këna arde që të mishin. Jo, dakor, dakor. E të ronë që të mishin, dhe këtë e kanë lënë këshu në këtë gjëndje? Ure, pa të tem që në 91 dhe ti, unë kam qenë që kam shtuj bustin e verit, kure thujnë e banë, këtu, dollim ati, ure, jo, demokraci, gjëna, do t'i bëjmë. Këshu t'ash përblyen, po këshu arti, shi, ka 33 vjetë. Po mira, bëjeni vedo, që të themin tani? Po pra, pa, ti du të delë presi, tashi, ne këtë tu si që jena e 8 komshin, shtim që gjithë nga 75.600 lek në bishin, se i pam logaritet me shtru të ugën vetër. Pas këni po fiksë, ha? Po fiksër, se s'dojt me i hyjt hak tjetrit. Ja, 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 mirë, ha? E ne blim këto, shtru për t'i prit, ja, shef. Po, marëm thaste cimentës, kena marë bordurat ato ansoret për trotuarët për këto, asfalt dhe gjana, rullin e morën një shoku tonë gramozit, se ka i gurore i shoku vetë. Shumë mirë, e sa ju atë vetë, edhe? E sa ju në vetë, e fillu me shtru me rrugullum, aty gjitha kështë të nejtë për qef. Bravo, shumë mirë. Sa do ta përurojshim, bashkë me komshin të tjerë, këshim marë ca bira gjana me uru, kur barkojnë atyja, dy fukona policie, i këmë tëja. Shqiponja, Renea, gjithë me rast. Se? Vjena i por, për eri për rrugën, se kishin njoftu këtë lagjes tjetër, ke parasysh? A, ishin anku që kishit nërti paleje. Ata janë socialiste. A, shishi. Për bar rrugën a i, ishte një i stapi madhë, një 2 metrë, 2 metrë e ca. Fushik, vetë duhet në kokën, i se, shekin i bar rrugës jërti. Po, s'u shajë bojë në rregullu, nuk e vete? A shupresa shënde unë, edhe unë gramozi shkret, ai kishte hanë rulin se i shkuni vun ata të verdhën ke goma rulin, do të ndjek. Ja bllokon rulin? Po, vetë dish, vetë bashkisë. Aha, aha. Shekin në pa rrugë certizë, ai ke na rregullun ato. Po, si si vjen turpër me mizerie sa për plenë, më si po rregulloni rrugën ju se po ne çatë të bëjmë tash që janë zjetë se çat përrojmë ne apo ndes rrokut. A kishin hallën që do të përrosh. Çat premtojnë za për përuruar. Po mirë se ashtu e bën ata, do të ndeshrojnë nga 1 metër herë 4 vjet. Pa, pa, fiksar, vinë zjetët nga i metë. Ju duhet kishit pyetur njerë, ora mos keni në i plana në i gjë. Pa, pra fiksë, dhe që pysh. Po kena pyt, pra kena pyt në 2013, në zjetët e qëndrore. Pa. Pytëm 2015 të lokalet, 2017 prap të qëndrore, 2019 ke lokalet, 2021 ke qëndrore, 2023 ke lokalet, të shqip presin prap. Po mire, që problemi kishin ata, se ju vetë nërtuat, me shpenzime tuaja e bët, me gjitha mjetët tuaja. Po, po jo, se pyt, se shpenzime, se ne shikoteshin, na pyti dhe këto, se po mërshin ato zonet, procesi verbali, gjona, se shkoj rruga, sa, orti, sa? 70 metra rrugësh i tamë, shkoj 850.000 lek. Si erdha 850.000 lek? Kjo shkoi 10 milionerë ti më. Po do të tenderi tash, normal do marrë. Dhe po tash bëni ja këtë fut aty gramozit i thaj, "O shefi, të marr rulin sa i." Ja fut i shpull ty, ikur legjendë sa. Dhe ju dhunuan, ha? Fut atë e futën mend. Pse? 72 orë mend, alas ka dal. Ua, ç'a thumë? Ne vun gjop për ndërtim pa leje, gjitha gjona ato me ditë, unë mund të dënu me punë detyrueshme për të prish rrugën. Mama mos ia fut kot. Mos gjet shakalemoj çfipën se. Tash ndërtove prishë vet. Po pra, prisha po vet dhe të paguajta edhe lekët për të heqë inertet nga rruga, për mos dundumat ato kamionçina gjatë. Po ka shtetu tani vjen keq çfarë. Po ka shtetu ti, ka shtet. Shtetësh ky, çfarë kushto bëj? Po pra, se leta ndërtosh rrugën vet. Po, po tani. Ti folën edhe unë, s'e di. Kur je armik shteti, kështu gjërosh ke? Ure nuk ka armik valla, ure ti ja kena dhënë votën, ure kena gjithë kohës, po familjarisht ti gjithë, po na bën atë mut rrugë valla, se 70 metra rrugësh, se është ashtë gjë e modës. Inshallah po shikon emisionin tonë dhe po preket. Po inshallah pra, edhe ju ndikoni një çik se ju keni influencë. Do preket në zemër. Si bëhet ashtu në Napoli, vetë shumë dërmat atësh. Ore e ke zgjidhur, zare, e ke zgjidhur. Ja të vinë zgjedhjet. Çka? Pa për zgjedhjen e ju. Po ju jeni komunista për vetë. Po mi apo vim, po morim ne kof, po vim te isha edhe ujin atë se gjë tjetër s'bën dot. Po mirë, ashtu bën, ashtu bën. Sa do bëj? Vëm ca tulla. E vëm ca tulla, kështu kalem shumë me kapërcyme, si ka pas kalua te. Po tulla është 600 lek tulla më. Po po shtrenjt. Duhet besin cop. Ura, vash, vash do bëtesh. Apo s'është aq i thellë. Po ku dihet se ka ngërmuar atë? Po që han atë.